Hajde nu se, hajde moj nu se. E ke nu se Gjako Vane. Sorry, I am. Bravo, jam se unë qëto se... Bravo, oj nu se, pas ke me në trovjes që... Shekoj nu se ndrenit, ty këshin shu sot. Jo sot. Pala kur si shuar dhe ndrenit mas porre. Këshin morë, hiq mas porre. Dirë jam në Gjako. Me ton këtë qajs, këshin morë, hiq. Jo, jo, për ma pas ka derdë nu se. Për na këtë pak më si jem sot dhe notë festive. Pa e sigurët. A bëtë me defa, bëtë në kështu me... Ska lidhe, më shka dush. A dhe mërdjem? A bënë me mandru tablën, kështu se nuse e mirë që... Po, petë anë tablën njëre. Kur ta? A bënë me që... Më rëtë e me Leonora se... O, ma pas ka derë, shpëtë... Që i qëtë po afsha nuse... A, më mund të tablën... Ani ta si shorë në drenicë, ku? Kush? Ku? O, a ja, mire ka se këta Gjakovardë. Ty me din që ka më qaj. Kishit bo se fa me pasar në drenit. Gjakov s'ma va nëm veshin kur që pa bojnë hedhë. A më talë, nuse, a pe qaj në Gjakov ju? Pi, po rralë. Kur, për shambull? Kena grau, maja të grau. Po se borra pak ka. Ska lidi. Hajde për nuse një herë. Një thoi, kalle, nuse, kalle. Falë, nuse, kjo valle e Tërpojës. Orkestra ma mirë sonë dhe kombinume, shqiptara që kemi këto një kombinim, fatal. Me që nuse në drenicë, Leonora më tha, pa ditë me këtësi me defa, nuk i ka jamon. Dhe më thonë, defi në drenicë, edhe tuponi, edhe pushka, janë të parat. A bandi shka me def për nusen? Me morë dorë, a të kara në herë? Po, mërë që shjo. Së ma e gare. A për doko Leonor për Drenicë? Hajde kunatës këto. Hajde kunatës. Së gotë. Kunatës, a? Kunatës. Jërë të të tash. Kunatës ka dojë. Ha, Leonor? Vala, e së keqë. Nuk o keqë. Nuse? Për që të menatë. O keqë. Që të menatë, a? Uuuu. Për të menatë, jo, që kja? Gjakov, që shtë për të menatë. Dhe më thonë, edhe sy të poshtë, kishmet, edhe ku dilë që pas më nga këtu i shpinën, Leonor, këtu regullat të shmimi, e ka të duhu. Edhe shqeqer me nga qitë. Shqeqer, më është pak, po nusë, pak shqeqer, më ndej, e ullër të konë, ku duhë të nusë në shpitonë, të është më jesonte, Leonor, ku për poshtë nusët e një me pasinëm, ka nusët, a kine me në i farë? Pa, i e kam nërme, normalisht, po, kur së redi, Do me thonë lojmi maj mirë për 2019 që jemi tash torë në prak 2020-ës. Leonor Jakupi mund të bëhet nuse. Ose 2 që ashtë. Mund të bëhet nuse, dhe përmë gjithë përmë pëllom si hipo... Po mënoj, edhe pak, ma shumë, jo shumë, ose, ha, mirë, falim dhe shumë. Nuse, kur të bëhet, mu ka Marina Kalzan është të dyqysh, ka tal dale. Leonor,